Është e bankrotuar sanksionet izolimi që ka filluar të japë themi efektet e para. Madje sot lexova që Rusia është duke u largua dhe pej videolojrave, pra është duke u izoluar në gjithçka që është e mundshme. Po, ashtu është dren në sanksionet që ndërmorën Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, Rusin realisht ekonominë e saj e çun drejt humnerës. Po flasim për një shtet i cili me shifra ka një ushtri të fort, mirë po ka një ekonomi të dopt, nëse krahasohet me ekonominë e SBA-ve. Realisht, një kompani amerikane, si që është Apple, është ma fort se krejt Rusia. Do më thonë, për momentin. Po, për kemi rëzija mund na ndërsa, për cilë. Është po? Një krahasim tjetër, ndoshta ta kisha bërë për afërt, kompania kafes Starbucks, është është fuqishme sa gjigonti rus i gasit Gazprom. Pra, këto janë ekuivalente. Po. Realisht, problemet financiare të Rusis pas sankcioneve po përparojnë më shumë se ushtria saj. Kemi kursi i këmbimit monedhës ruble të ruse ka ra më shumë se 100 rubla për një dolar, duke humbur 1/3 e vlerës saj, do më thonë një humbje e madhe për 30% për vetëm pak ditë për një javë. Do më thonë e kemi këtu, 106 rubla një dolar me 3 mars 2022, në 3 mars 2021 ka qenë 73 rubla një dolar. Do më thonë, kursi këmbimit monedhës kombëtare ka ra ka humbur 1/3 e vlerës së saj. Pra, një zhvlefsim gigant, ndërsa e kishim kthyer një regjia atë pjesën me Apple ishte shumë interesante, edhe një fakt tjetër. Po, realisht simboli i ekonomisë të Amerikës, giganti Apple është më i fuqishëm ekonomikisht se 96% shteteve të botës. Po, një kompani do të thotë më e fortë 96% shteteve të botës. Apple është më fuqishme se Italia, Brazili, Kanadaja, Rusia, Korea Jugut, Australia, Spanja, Meksika, Indonezia. Do më thonë, po flasin se çfarë impakti kanë sankcionet e shteteve të bashkurat të Amerikës dhe të bashkimit evropian ndaj një shteti si që është Rusia. Thashtë më herët, Rusia ka në bazë statistika vështarake, ka një ushtri të fort. Po do të para për ta mbajtur atë. Po edhe po shohim shumicën e rasteve dhe tankset e saj, po i mbesin pa naftë, pa derivatet naftës. Ushtarë po mbesin pa buk. Po, ka pasur video që janë dërzu shumë ushtarë, pasi raportoj se ditë të tëra nuk ishin pas as buk me hunger. Po, përveç asaj që tha më herët, 40% e rezervave valutore të Bankës Qendrore të Rusisë janë ngrirë, gjë që kufizon ashpër aftësinë e saj për të luftuar rënjen e monedhës rubla. Kjo është nga ngrirja e aseteve jashtë Rusisë. Jo, kjo është ideja se nuk edhe jashtë Rusisë, po edhe po tentojnë mënyra të ndryshme me majtë vlerën e parasë vetë, sa më nalë për shkak të thamë zhvlerësimit saj që ka ndodhë për rreth 30% për vetëm një javë. Pjesa më e madhe e sistemit financiar të Rusisë është përjashtuar nga SWIFT, rrjeti global përmes të cilit shumica institucione financiare botës komunikojnë. Kjo bën biznesin më të vështirë dhe duhet të kërkohen kanale alternative pak të sigurta. Pra, për me bë pagesa këto nuk ka mundësi. Bursa e Moskës është mbyllur që disa ditë.